Selamu alejkum, mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur përsëri në këto minuta të emisionit Historitë e Profetëve në Kur'an. Ne dim që të gjitha auditorët që keni, auditorët e xhamive, të besimtarve që rrin pranë, edhe të podcastit, edhe të faqeve, i bëjmë pyetjet e tyre. Ne kemi lumturin dhe shansin të jemi live dhe t'i bëjmë të pyetje, kështu që... Inshallah. Po, Dorela. Atëherë, shpeshherë dëgjojm që të flitet për vajzat e reja që janë të mbuluara, që ndoshta nuk kanë modelin perfekt të hijabit, ndoshta kanë një shamin pak më të shkurtër, ndoshta një fund të zëvendësuar me një pagjisë të gjëra ose diçka që për syrin e tyre është moderne. Dëgjojm të flitet që është më mirë të mos ta mbash fare sesa ta mbash kështu siç e mban ti. Cila është e duhura, cila është zgjedhja në këtë aktualitet që ne jetojmë, sepse e dim shumë mirë se sa e vështirë është për një vajzë të re, me gjithë thundimet që shoqëria ka. Do ta përmbledh me një fjali. Vajzat që kanë vendosur shami, duhet të jenë të hishme, po jo provokuese. Kjo është përgjigja për këtë. Të hishme, po jo provokuese. Pasi që Zoti është i bukur dhe do të bukurë. E do të bukurën, po jo provokuese. Patjetër. Kush kishte një pyetje tjetër? Po, Migena. Një nga pyetjet më shpeshta që kemi dëgjuar kohë të fundit në rrjetet sociale është që a pranohet agjërimi pa namaz apo në praktikimin e agjërimit duhet patjetër dhe namazi? Mund na tregoni se cila nga alternativat është e saktë? Veprat në Islam janë të ndara. Islami ka 5 shtyllat e veta dhe ndër to është agjërimi. Namazi është shtylla e dytë, është themel. Pyetja e parë që do bëhet për njeriu në ditën e gjykimit është ajo fal apo jo, se është falënderimi që i bëhet Zotit me gjumë, me shpirt, me trup, me mendje, me të gjitha. Por kjo nuk e përjashton që njeriu zbatoj shtylla të tjera të Islamit kur nuk e praktikon. Inshallah Zoti ja bën dritë gjithëve, se pejgamberi ka thënë namazi është dritë. Por në ditën e gjykimit veprat do vjen peshore. Dhe sa dalësh pa gjë, pse jo të kesh në veprat e mira një Ramazan të shëndosh. Pastaj Zoti a do të fali për namazin apo jo, kjo është në dorën e Krijuesit gjithësisë. Kështu që pranohet patjetër Ramazani edhe kur nuk falesh. Kemi edhe një pyetje tjetër? Po hyrësimi. Urdhëro. A lejohet që ne si besimtar musliman të kalojmë kohë me kolegët, koleget e punës ose klasës në kafene për orë të tëra? Në çfarë sensi është fjala? Gjatë Ramazanit, në agjërim. Gjatë Ramazanit, agjërimit. E kishe fjalën për kohë, apo... Kjo është, kjo ka shumë kuptime, për dojë për them. Gjatë Ramazanit, ne dim sa vlerë ka koha, dhe vajza po pyet. Kalimi me kolegët, koleget, qoftë djemt me kolegët, vajzat me kolegët, me orë të tëra në për kafene. Po regull pra, se pyetja ishte me shokët, me shoqet, edhe përzihet pyetja, pastaj sepse... A i humbet vlerë Ramazanit, a humbasim ka dhurimet me humbjen e kësaj kohe? Po, e para është që, kur je me agjërim dhe tulesh në kafe, kjo është si pari, si me thonë që nuk rezonon shumë. Sepse agjërushëm për të mund të ulesh në kafe, jo se prishet agjërimi, por nuk rezonon me ato që nuk agjërojnë dhe mund të konsumojnë diçka. E dyta, është e shtrenjtë, nuk është ndalume. Pra robi mund të ulet në një ambient që të kaloj koha, por më e mirë është që sa të kemi mundësi të lexojmë nga Kurani famlar, ta përmendim Zotin, kur kemi fuqinë të studiojmë më shumë, por nuk është ndalume edhe të qëndrosh në një vend, edhe po të themi ato që quhen mubah të lejuara, që mos bësh ndonjë diçka nga këto dobishmet, por ideja është mos humbet. Do të ndërpreva pyetjen, por qëndrimi pastaj në përzierje të gjendjeve gjatë orareve të Ramazanit. Po, mund të ulesh me shoqet, po. Ishte shumë e tërthort, por shumë e prandaj doja të disha synimin e me shoqet gjatë gjithë kohës derisa të hapet iftari. Atëherë, pyetje tjetër, Jasmina, po? Po. Si mund të argëtohet një musliman, me qënë se në ditët e sotme, argëtimit vjen më pranë shfrenimit dhe të padobishmës? Pra, si mund të argëtohet në mënyrën më të mirë? Po, 95% e gjërave që janë këtë botë, janë të lejuara. 5% që Zoti i ka ndaluar, i ka ndaluar për të mirën tonë. Çdo kush që mund të flasë, ne kemi drejt të pyesim për çfarë argëtimi bëhet fjalë. Argëtimi i vetëm që ndalon Zoti është ai argëtim që na bën neve dëm.
çdo lloj argëtimi i cili nuk i bën njeriu dëm dhe nuk krijon problem social, njerëzit janë të urdhëruar në Kur'anin famlar që të shijojnë të mirat e Zotit. E vetmja gjë që ne duhet kemi kujdes, sepse këtu mashtrojmë veten, lëndojmë familjen, lëndojmë të ardhmen tonë. Shikojmë me vëmendje ato të cilët bëjnë gjërat që Islami i ka ndalu. Sa po kalojnë disa vite, ajo pendohet për atë që ka bërë në të kaluarën. Dorë me një. Bëhet apo s'bëhet musliman, kjo është tjetër gjë, po e rëndësishme është që ajo thotë, kur kam qenë re, kam bërë shumë gabime, tisha praberes dhe ta bëja ma. Kurse një vajzë, apo një djalë i ri, që imban normat e Islamit, kur shkon 30, shkon 20, shkon 50, vetëm knaqet me atë që ka bërë kur ka qenë i ri. Prandaj çdo e mirë 95% janë të lejuame dhe inshallah Zoti e bën sa më të lumtur një musliman dhe muslimane të ri. Por vetëm 5% të cilat na shkatrojnë, kanë parasysh alkoolin, kanë parasysh drogën, kanë parasysh jetën e natës, e cila nata është për të fjetur dhe shkencërisht qum quhet vetëm ai që është natën, kurse të rrin deri në mëngjes pastaj flen gjatë ditës. As nuk përfiton diçka, cënon moralin tënd. Aty konsumohet alkoholi, duhani pa fund, i cili lidhet me kancerin, me lloj-lloj smundjesh, dhe po ta shohësh është i kaos. Por, që prodhon lek për ato që i fusin në gras krinin. Për këtë arsye, 95% gjërave janë të lejuara dhe çdo i ri dhe i re mund të kënaqet maksimalisht. Gjërat që lidhen me drogën, gjërat që lidhen me alkoolin, gjërat që lidhen me duhanin, gjërat që lidhen pa kuptim me jetën e natës që cënohet morali, këto Zoti gjithësisht nuk i do. Kush i bën kujton se e cënon Zotin e gjithësisë, ai e don që neve të jetojmë sa më mirë, sa më të lumtur. Sa ai na ka krijesë me merak. Kurse ne shkatrojmë veten tonë, te Zoti nuk e don. Qofse ne e bëjmë, ai do të na lejë në kotësi dhe ne vetëm do të shkatrohemi pastaj. Kemi ende pyetje ozi ndëruar. E dim që është mirë që të ulemi dhe të lexojmë Kur'an në Ramazan apo të ndihmojmë familjen për ndonjë punë që ato kanë nevojë, pra cilës duhet të përkushtohemi më shumë? Me thënë drejtën, mirë është kombinohen. Pra, korsit e mirësive në Ramazan janë shumëta. Besoj se çdo kush prej nesh ka pak kohë edhe për të lexuar Kur'anin famlar, po edhe për të qenë kontribues në shoqëri. Asnjëherë Islami nuk i ndau. Në qoftë se ka nevojë ose është e mundshme vetëm një, shoqëria jon ka shumë nevojë për të kontribuar dhe për të ndihmuar. Ato kjo do ishte prioritare në krahasim me leximin e Kur'anit në teori. Kurse kur ndihmon një person që është nevojë, je duke je prap me Kur'anin, po në praktik. Pejgamberi jonë i dashur ka thënë, do të jetë gjithmonë Zoti në ndihmën e njerëzit, sa njeriu është në ndihmën e tjetrit. Në një rast tjetër ka thënë, dhe këto janë perlat e Islamit që duhet të jesh me nivel intelektual, me nivel njerëzor, me nivel moral, me nivel kuptimor që ti kuptosh. Ka thënë në një rast tjetër, njeriu më i dashur ke Zoti është ai i cili është më i dobishmi për krijesat e tij. Pra në këtë prizëm, kush është në ndihmë të njerëzve, Zoti do ta ndihmojë atë njeri në këtë botë edhe në botën tjetër, por më e mira është kombinohen. Kemi ende pyetje. Po, urdhro. Po, Dorina. Atëherë Hoxhë, kemi pyetur në transmetimet e mëparshme për cilësitë që një bashkëshort të mirë duhet kishte. Por ne si vajza, çfarë duhet kemi parasysh si bashkëshorte dhe nëna të ardhshme të brezave që do të vinë? Po, është gjë shumë e rëndësishme. Për shembull, ne dëgjojmë sot që disa fëmijë lindin me probleme, sepse për shembull nëna konsumon duan. Subhanallah. Dhe smundjet i transmetohen fëmisë. Në qoftë se don të bësh nën apo baba, po në këtë rast është pyetja për nën, padyshim që ka disa obligime. Obligimi i parë është ndërtimi individual. Ndërtimi i dytë është që të kesh krijuar një familje të shëndosh. Sepse në qoftë se në mënyrë kaotike ke marrë një bashkëshort, po themi larg qoftë, ai nuk të bëhet krah. Dhe ne sot dëgjojmë që bëhen me fëmijë dhe bëjnë divorc. Dhe tani nënës i takon të bëhet dhe nën dhe bab. Entel është një dramë e madhe. Pra, mund ndodhi divorci, ka surën Kur'an që është surja e ndarjes, po masi i ke bërë gjitha prokupimet dhe nuk mund bëhet trend i shoqërisë. Mund ndodhin rastet veçanta që nuk funksionoi dhe pastaj Kurani thotë dhe kur ndahen ato janë gjithmonë miq dhe ndihmojnë njëri tjetrin dhe po patën fëmijë ndihmojnë fëmijën e tyre. Po kjo është kthyn trend. Po të shkosh në gjykatë sot ka divorce pafund. Njeriu i ëndrave, princi me cilin ti u martove, përfundon armik i jotit. Subhanallah.
Dhe kjo është një problem shumë i madh. Por në qofse e ke ndërtuar veten mirë, pa u bërë akoma nën. Në qofse e ke zgjedhur bashortin ashtu siç duhet, duke u mbështetur Zotit dhe duke pa moralin e tij që është gjëja më e vyer që duhet të ketë bashorti. Dhe pastaj kur vjen fëmia, fëmia ka nevojë të thotë nën dhe baba. Dhe atyre, nëna është mirë sepse e ka ndërtuar veten. Babai është zgjedhur personi i duar dhe pastaj ato ndajnë detyrat e shtëpisë dhe detyrat e jetës. Bashorti është më shumë duke punuar për të sjellë riskun për familjen dhe nëna përveç gjërave tjera që mund të bëj, ka një amanet pastaj me fëmin për të edukuar atë, për ta ushqyer sa më mirë atë, për ta përkëdhelur atë, për ta puthur atë, për t'i treguar atij sa më shumë dashuri për babain që një pjesë kohës mungon në shtëpi, por që në të njëjtën kohë është duke punuar për familjen jashtë saj. Dhe kështu kombinohet një familje e shëndosh që ndarë Zoti nuk shkon drejt divorcit, por bëhet thembra e akilit për shoqërinë që gjërat funksionojnë mirë. Fillon nga individi, përthama krijohet familja dhe kështu pastaj ndërtohet një shtet i mirë, edhe shtet i begat. Kemi edhe një pyetje tjetër pa Antigona. Hoxh, vëmë re që vit pas viti në xhami shohim gjithmonë më shumë mosha të reja, sepse shpeshherë thonë që në xhami gjithmonë shikon ato të vjetrit, por un kam një pyetje. Pse mendon që tek mosha të reja, tek ne gjithmonë më shumë po shtohet kjo dëshira për ditur më shumë për fen? Po, është pjesë e natyrës njerëzore. Zoti thot një ajet në Kur'an, thot i krijova njerëzit në natyrshmëri për të besuar. Pejgamberi Muhammed alayhis salam ka thonë çdo njeri lind i pastër, lind në natyrshmërinë për të besuar, po janë rrethanat sociale apo familja, babai dhe nëna që kanë qenë gabim, që njeriu mund të devijojë. Pra, nuk duhet na bëj çudi kur i riu dhe e reja beson. Do të na bëj çudi pse nuk po beson. Se Zoti në natyrshmërinë e vetë ka krijuar që njeriu të besojë. Dhe trinjt edhe trejat që sot edhe rrjetet sociale ndihmojnë, kanë mundësi që të njihen me besimin ke Zoti, të njihen me vlerat e mëdha që shpjegon besimi ke Zoti dhe pse ato mos afrohen. Kjo është diçka shumë e natyrshme. Kur rinia nuk afrohet me besimin, tregon që janë elemente të pasionit, të veseve, të hutimit, të ignorancës. Apo nga jer të atyre që paraqiten si musliman, po janë pseudo-musliman, që kanë krijuar një imazh të gabuar për sa i përket besimit. Çdo i ri dhe e re e ka ëndër që t'i shkojë jeta mbar, që t'i ruaj konturet e jetës, që dituria të jetë përvitare për to, morali të jetë i gjë e shëndosh, familja të jetë perfekte, e ardhmja e tyre të jetë dinjitoze, nëna dhe babai duke ndërtuar gjithë gjërat e bukura, arsimin, moralin, familjen, dhe prindrit do t'i kesh, ka gjë më të bukur ti kesh kënaqë prindrit dhe thojnë, lumë ne për fëmijën që patëm? Unë jam i sigur që për ju ashtu thojnë, vajzat tona po studiojnë, vajzat tona janë rrugt mirë, vajza jon është e begat, këtë vit mori nota më të mira, nuk ka lumëturi më të madhe për prindrit, siç nuk ka, entel, stres më të madhe se nuk e di ku është vajza. Vajza vjen tret natës, vajzën s'po e shikoj, vajzën nuk e di që në takon, vajza nuk është rrugt barë, ke vajza shikoj qoroditje, vajza e ka harruar që duhet hap libri për të lexuar. Pra janë dy botë të ndryshme. Islami është ke e para, Islami është që të studiohet, Islami është që të kesh nota morale, Islami është që të kënaqesh prindrit, Islami është që për atë që do të bëhet pjesëtar i jetës tënde, shoku i jetës tënde, të zgjidhet me kujdes. Dhe kur ai të zgjidhet, ti të konsultohesh dhe me prindrit. Kjo i jep atyre i kënaqësi të madhe se ato kanë sakrifikuar shumë që ti të rritesh. Kur ti studion, zemra e prindit është mal. Kur një vajzë është e moralshme, prindi po fluturon. Prindi është në xhenet para kohe. Kur ti je në rrugë drejt, ai është shumë i kënaqur. Po çfarë ndodhi gjë tjetër? Kjo është edhe për vajzat edhe për djemt. Tani prindërit po futen në një moshë më të thellë. Po ti që ke studiuar, tashmë ke një punë të mirë. Ti që ke studiuar dhe ke qenë moralshme, ke një familje të mirë dhe bashorti të bëhet mbështetje për ty, për fëmijën, për familjen, për gjitha, fillon kombinimi i mrekullueshëm. Po imagjino një vajzë që çdon. Imagjino që prindi ka shkuar 60-70 vjeç dhe vajza është bërë barr. Vajza akoma s'është martuar. Vajza është martu, po është nda. Vajza është në armiqësi me atë që ka pas bashort. Vajza nuk e merr asnjë më për bashorte sepse din cenët mëdha që ajo ka. Dhe gjitha këto të mira që është dituria, morali, etika, sjellja, familja shëndosh, për kujdesi i Zotit për atë njerëz, pse mos i kërkoj rinia këto? Amaneti është i joni që t'ia shpjegojmë rinis këto të mira që i sjell besimi ke Zoti.
Besimi ke Zoti është larg ignorancës, larg ekstremit, larg të keqes, është afër çdo të mirë. Dhe çdo i ri që është informuar për këtë, është afruar me besimin dhe ne nuk na kemi pse të na bëjë përshtypje kjo. Përshtypja jo ndojen kur rinia nuk afrohet me parimet dhe me normat e mira që ka besimi, që Zotit nuk i bëjnë dobi, i bëjnë vetë riut edhe tres, që inshallah Zoti na i runat. Amin, Zot. Derën e dijes e hapëm vetë me historinë e Hidrit që kërkohet dija. Kështu vajzat do vazhdojnë të kryejnë pyetjet e tyre derisa të mbarojnë. Po Migena. Der dije që sot teknologjia është shumë e përhapur. A është gabim që të kalojmë një kohë shumë të madhe në telefon sepse është e pashmangshme, sidomos në këtë ditë Ramazani ndoshta? Po un kam përshtypjen, si çka ka i gjë Islami? I gjithë universi është ndërtuar mbi ekuilibrat. Po studioni, për shumë, që ke Big Bang-u i parë që ka shpërthyer? Fuqia e Big Bang-u të shpërthimit ka qenë në nivel ekzemplar. Po të kishte qenë më i fuqishëm shpërthimi, çdo gjë do të ishte në hapësirë dhe do kishte asnjë gjë të përsosur dhe ndërtuar siç i shohim ne sot. Yjet, planetet, galaktikat e me radhë. Shpërthimi po të ishte më i vogël, forca graviteti do e kthente prap nivelin zero. Po ta studiosh sot universin, largësia e yjeve, forca e gravitetit, ekuilibrat e sistemit diellor, largësia e tokës me diellin, si planeti i tretë, vjen nxehtësia sa duhet, çdo gjë është në ekuilibër. Dhe Zoti i gjithësisë, si solli Islamin, s'mund ta sillte në disekuilibër. Dhe kur flasim për gjërat që kemi, celularin e me radhë që janë gjëra bashkohore, s'mund dalim në ekstrem se Zoti s'na e lejon. Islami është mesatar, ka thënë pejgamberi jon, gjërat më të bukura në Islam janë ato të mesit, mesi i artë që quhet. Që do thotë, çdo gjë që del re, nëse përdoret për mirë, është në dobi. Nëse përdoret për keq, është në dëm. Dhe ne nuk mund të themi largoje celularin, për shembull mund ta bëjnë një gabim prindrit, se nga që dua edhe bërtasin, edhe thojnë, çdo gjë me mesatare. Ka nevojë të marrë celulari, po pa u kthyr në problem. Por të thuash tani në këtë kohë që leje celularin fare, të shkosh 500 vjet më hapa, kjo nuk shkon. Pra nuk është islame. Dhe mesi i art është më i miri, që kur e kemi ta përdorim për mirë, është i ligjërat e bukur ta shpërndajmë. Është një informacion shkencor i bukur ta shpërndajmë atë për vete, për mikeshat tona, për miqtë tonë, për familjen tonë. Pra celulari në vetvete nuk është entel as i mirë, as i keq. Është një mjet që varet si e përdor si gjithë mjetet e tjera. Po e përdorim për mirë, do vi bekimi i Zotit. Po e përdorim për keq, atëherë do vi dënimi i Zotit sepse i kemi bërë dëm vetes edhe shoqërisë. Po Dorela. Atëherë dhe pyetja e fundit. Duke marrë parasysh që prindërit tan janë tjetër brez, tjetër gjenerat në krahasim me ne, dhe ne jemi tjetër gjenerat, a duhet t'i bindemi dhe t'i dëgjojmë gjithmonë për çdo gjë që ata na thonë, edhe kur ato janë gabim? Kjo është një situatë shumë delikate. Un kam një pyetje për ju. Po, nuk është pyetja, po është retorik. Sa herë kur ishim ne fëmijë, mbasi bëshim shumë gabime, duhet të na rrihnin prindrit apo të na puthnin dhe të na përkëdhelnin ashtu siç e kanë bërë? Përgjigja është që ato sa herë kemi gabuar ne të vegjël, ato na e kanë kthyer neve me përkëdhelje, me puthje, me llastime, me ushqim, me pije, dhe kur jemi zbuluar natën, ato na kanë mbuluar. Tani prindrit tonë po futen në pleqëri. Nga jerë, mundet memoria mos tjeti 100%. Ndjenjat e tyre, për shumë, ka shumë burra, kanë qenë shumë të fuqishëm, ku shkojnë 70-80 vjeç, ato qajnë dhe për i gjithë vogël, sepse emocioni e tyre është maksimal. Sa ti thush i fjalë që i mërziten, ose edhe me pa i gjën televizor që i mërzit, ato i fillon ankthi, i ngrehet tensioni, fillojnë prekupimet, fillojnë smundjet. Tani, kjo është analogji si kur ishim ne të vegjil. Po të na këshin rrahur, po të na këshin lëmë, të na këshin hedhur aty në dhomë dhe qaj, përplasu, bon çfarë dush, atëherë ne do t'ja shpërbleshim duke mos pas asnjë lloj respekti për ato. Po kur ato, kur ne i kemi lënë natën pa gjumë, kur nëna heroin, kur ishim ne të smurë me temperaturë, nuk flente as i minutë me gjithë se gjithë ditën kështë bërë shumë sakrifica të tjera. Kur ato na kanë përkëdhel, kur ne i kemi mërzit, kur shumë knajsi të tyre, po mos i këshin fëmijët, ato do dilqin të thonin, të knajshnin, po fëmija i ka kufizuar ato. Asaj nëna që ka dhënë qumshin e gjirit saj për fëmin, mund t'i bërtasim ne kur ajo është moshë madhe. Prandaj, kush është arti? Nuk është problemi a i dëgjojmë, se ato kur e kanë gabim, ne s'duhet i dëgjojmë. Pas duhet ja themi që ato po na thonë neve diçka gabim.
arti, mençuria, e të riut ku është, që fësa e është gabim, në formën më fine, më të mençur, më elastike, të mundohet më s'ti lëndoj, pas më s'ta veproj. Po kur, shumë të shofë fëmi sot që i bërtasin babajt, nënës, nuk e di që është këtë ditje. Dy njerës, dy herojnë të mëdhej, që të kanë rritur, të kanë bërë kaj sa je, kanë sakrifiku për Zotin, prindi, nëna e baba, me pas vetëm një ushqim. Ato për Zotin vetë do vdisni nga uria dhe fëmin nuk e lenin kur. Kjo është i dashuri që e ka instalu i madhi Zot. Tani gjithë këtë dashuri, neve t'ja kthejm kur ato shkojnë në një moshë thyer me të keq. Ne ato dhe gjitha format duhet i lem të knaqur. Nuk ka bekim më të madhë pasha Zotin, në kam eksperiencën me babajin. Nuk ka bekim më të madhë që jep Zoti, në qofë se prindi ikën nga kjo botë dhe është i knaqur me ty. Të paktën, eksperiencën me babën e kam të mirë. Do është ka qenë personi që jedon të më shumë të botë kam qenë unë. Iku nga kjo botë, i knaqë me mu. Kjo është një nga gjërat që unë shpresoj më shumë para Zotit në gjykimit. Qofë se do të begatohesh, i ri dhe e re, të të zjatet jeta, të të zjatet risku, më strovësh asnjëherë probleme, është më qofë se je i kujdesur me prindrit. Si që janë kujdesa të kurishe, nuk jetu bërë në i diçka të madhe. Je thjesht duke larë një borë që ato të kanë rritë me shumë sakrifica. Dhe të ti bërtasësh, do më thonë, ato jetër më të bukur e kalun me ty, ti tani që ato janë në një moshë që kanë nevojë për qetësi, ti prapë t'ja kthesh atyre problematikë dhe në strese, ky fëmi nuk e bën hajrin kurrë, dhe me këtë fëmi në qofë se i mërzit prindrit e ti, sundosi do të jetë i hidhur dhe ai nuk do të shojë begati as në këtë botë as në botën tjetër. Në fakt, ishte shumë interesante gjithë shtjellimi dhe unë lutem që gjitha këto vajzat dhe gjithë shikuesit që po na ndjekin të reflektojmë. Por një gabim e bëri Dorela kur thash pyetja e fundit se kemi akoma pyetje të tjera. Ah, okay. Po Dorela. Hoç, domethënë ne si mund ta shmangim zilin ose çmirën ndaj një shoqe ose një mikeje? Duhet me historinë e parë. Pra atë që ne kemi shpjegu për Ademin me shejtanin. Duhet të kuptojmë që në këtë univers nuk komandojmë ne. Në këtë univers ka i Zot, që i jep gjithë se cilit, atë që donë dhe ajë sa donë. Ne si jemi pjesë e kësaj skene. Po su kuptu kjo, ne do kalojmë një ignorancë. Unë jam shumë i mërzit, po thellë, se një hoqë tjetër me lajke më shumë se unë. Po e bëj tani, po e banalizoj, jo? I kam gjithë mirat. Mi ka dhonë Zotit gjitha. Jo, nuk bira hatu, se e kam mendjen. Pse e i tjetëri, kur postoj, kishte shejer më shumë se unë. Po e kap në këtë aspekt. Je, Robi, knaj që ullësh me shoj që duke konsumu një kave, ka celular më të mirë se ty. Gjithë mirat e tu e zvlenë, mo. Dhe këtu fillon ignoranca jonë. Kurse, në të vërtet, gjykimi islam. Faleminderit i madhi Zot e para që më krijove. Faleminderit për gjithçka që më ke dhënë mua, më fal, lutem gjinave dhe kusuret që kam, më përmiso për të ardhmen. Ne duhet merremi me veten tonë. Sa herë merremi pse ati Zoti i ka dhënë më shumë, ose pse Zoti e ka bërë ndryshe, ose pse ai është i suksesshëm. Po mirë, e nderuar, të na marrë leje Zoti neve çfarë do t'i japi krijesave të veta. Gabimi i shejtanit ishte ky me Ademin dhe u shkatru si krijesë. Njerëzit në kohën e pejgamberit ton, një nga gjërat më ironike, di çfarë thonin? Ty të gjeti Zoti për profet. Donin që Zoti t'i merrte leje atyre cilin do dërgonte pejgamber. E kjo është ignorancë shumë e thellë. Se i bjen që ne asnjëherë s'kemi për t'u qetësuar se ne duam të vëmë kush do jenë të pasur. Pastaj themi sa lek duhet të ketë. Pse ka fëmijë më shumë? S'duhet të kishte fëmijë fare. Dhe fillojmë ne me budallëkun ton dhe zbimë rahat asnjëherë duke bën llogaritë të tjerëve. Kurse neve i madhi Zot thot merru me veten tënde, unë të kam dhënë shans të shpëtosh ti, të lumturohesh ti, të begatohesh ti, të shofësh veten tënde. Të nderuar, Islam do thot merresh me veten tënde. Mos i bë llogaritë askujt. Ka i rrug po. Ka i rrug që shikon një njerëz suksesshëm, shikon që tjetri ka më shumë shejër se ti. Edhe lajket i ka marrë si lum. Ka një rrug që ti të fillosh smirën, zilin, po ka dhe i rrug tjetër. Të bëj dhe unë diçka që edhe unë të kem sukses. Kjo është mirë. Kjo është gjë shumë e mirë. E dyta, është një nivel më i lartë se kjo. Pra e hoqëm smirën, zilin, se nuk do të më bëj ignorant.
bjen në nivelin e mos komandimit jetës tënde, po jeta jote komandohet nëpërmjet suksesit tjetrit. Jo, më zot ja di fare, gjithë botën t'i japi Zoti, faleminderit Zot. I jep edhe i botë tjetër përveç saj që ka. Ka i gjë tjetër. Këtë po flas për i zemër tani pejgamberi dhe zemër që e ka kuptuar mirë besimin ke Zoti. Shikon që ka një të mirë dikush. Dhe thua, a sa mirë. Ja shtov Zoti. S'ka nevojë me gjuhë, ta kesh këtu se zemra është baza, pasërtia këtu. Mos kesh i notë as mirë për askënd. Dhe thush, o sa mirë që ja ka dhënë Zoti. Ja shtoft. Por me mendjen tënde të thush, ma kështë e dhënë dhe mu sa mirë do ishte. Thojnë dietarët e Islamit, pasha Zotin që është një dhe një vetëm. S'ka për të vdekë ky person derisa i ditë kjo e mirë do t'i trokasi në portën e tij. Kjo është thelbi. Vajzat, pyetjen më pikante ma ka lënë mua për ta bërë. Urdhëro. O të nderuar, duke ndjek mision pas misioni, nuk e kemi mbyllur këtë cikël, kemi përsëri profet të tjerë të rëndësishëm të jetës tonë si besimtar, por pyetja që do doja të bëja drejt për së drejti ishte, nëse do të kishte, do të jepte Zoti mundësin të takoje të ringjallesh me një profet ose ta takoje tani. Kë profet do doje të takoje? Edhe pse mundësisht? Po kuptohet pejgamberin alayhis salam. Kuptohet, më qofse do ma jepte shanse, inshallah po e shohim në yndër, në ai diçka sepse domthonë shejtani zbohet dot si pejgamber dhe si pejgamber jon. Po do i thoja dy gjëra. Do i thoja pasht madhin Zot. Që është një dhe një vetëm e zbohet dy. Ku e gjeta atë forcë? Ku e gjetë atë nivel besimi që instalove aq fuqishëm besimin ke një dhe një vetëm që është Allah. Kjo është. Edhe e dyta, dhe i thoja në e bon halal, që s'po e mbartim dot mesajin e madh Islam, dhe i thoja që u bon shekuj, që ne muslimanë s'po kontribuojmë ashtu siç duhet në shkencë. Ne muslimanë nuk jemi në nivelin e civilizimit që kërkon toka. Ne muslimanë nuk përshpërndajmë mirësinë e Islamit ashtu siç duhet. Prandaj o pejgamberi i madh i Allahut e di që je mërzit, po na e bën halal. Dëgjues të dashur, lutem të keni kaluar një agjërim sa më të lehtë dhe minuta të këndshme në emisionin tonë. Ne do të ritakohemi përsëri pas ditën e nesër. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirupafshim.